Jemi ndalur tek një histori e trisht. Dafina dhe Albina janë dy vajza që nuk i kanë njohur kurrë prindrit e tyre biologjik. Sot, si asnjëherë më parë, ato janë krejtësisht vetëm dhe ende në rrugëve të Prishtinës. Unë jam rritur, më thonë, si foshnjë një timore në Mitrovicë. Definitivisht shokon shumë keq, sepse do më thonë ato kanë qenë krejt mësuset në fakt sërbe, mësuset cilat do më thonë jenë sjellë shumë ashpër ndaj neve. Asë nuk kemi ndjejë do më thonë knatësi si thmija këtanë me përdojme të përthejlë t'i kosh, ose me pas dashuri prej mësuseve ose diçka jo. Në jetaj në jetimore nuk u kone mirë, keqë trajtime shumë. Se na për shumë nuk kena pas drejt me foqë, po kena foqëgjohën sërbe. Ma shumë të nuk e arraj për shembë fëmi që kanë këtë që trajtu shumë, jo veç mu, po edhe tjerë. A për shembë i kanë në rratë. Njëri sa më ka rratë efekt, kuptan që nuk e kom ditë vetën që ku jam. Të rritur në shtëpinë e fëmijës në Mitrovicë, ato vetëm janë këtë trajtuar. Nuk kanë provuar një herë të vetme një përgëdhelje. Asë një herë nuk pyetën se ku e kanë nënën apo babajin. Sepse nuk e kemi ditur. Dhe me thonë që ka është braktisja, asë njëherë. Dhe në asë këna dita dinë që është nona, baba. Pasi që i mbusha 7 vjetë e gjysë, më kam marë një familje nga Prishtina. Në qëtë thëmi, dhe me thonë, kam prit me ikë për e ati momenti, dhe me thonë, për me shku dikon, mos të rehu me pas shpit vetën. Pasaj kanë ardhë këta prindë të cilë në kanë adaptu, në kanë marë në moshë në 8 vjetë. Pa ta, dhe me thonë, në kanë mësu si që është fjalla nonë, që është fjalla babë, që është dashuria, dhe me thonë, e prindreve. Në kanë dashë, në kanë ofru ngrotësi, si thmi t'yneve. Ato tashmë kishin një jetë lumtur, për kjo lumturisë rishë nuk zgjati shumë. Gjithë shka u përmbysë, kur mësuan se familja që i rriti, nuk ishin prindrit e tyre. Pas vdekjes së prindërve adoptues, në mungesë të dokumenteve, ato u larguan nga ajo shtëpi ku u rritën, që prej asaj kohe, kanë kaluar nga një derë në tjetërën. Albina dhe Dafina sot kanë mbetur në rrugë. E ardhmja e tyre është e pasigurt. Dhe ato tremben. Tremben se mos mbesin gjithmonë mes katër rrugëve. Kem frikë shumë. Na kena frikë që ardhmja e tyre do të mbesim në rrugë. Dhe kisha bua apel që mos na lojnë në rrugë që të na ndihmonin. Edhe kisha lëshë shqiptare sa do që atë keni mundësi një dhomë se për më strehuem, se jashtë kosh është shi, burë, s'kina ku më strehu. Kisha lutë gjithë shqiptaret, ku dhe që janë, pasë kemi kaluar një jetë shumë e vuajtje, në jetë timore. Nuk kemi qenë asë njerë të lumtura, nga edukatorit, jemi rafë shumë, nuk kemi pas asë njerë për gdhelim. Tash është një kohë shumë e vështirë, po vijë e dimni që të kemi një strehim, të pak të vetëm një dhomë dhe të adim që ku të strehohemi. Kënë jam aftën neve, vetëm një dhomë, asgjë nuk kërkojmë tjetër.